Rezultatet e votimeve për referendumin në Skoci tregojnë se shumica ka votuar kundër pavarësisht nga Britania e Madhe. Pas numërimit të pjesës më të madhe të flet votimeve, 55% janë deklaruar kundër pavarësisë së Skocisë, ndërsa 45% për pavarësinë. Pjesëmarrja në votime ishte 8 e lartë pasi morën pjesë 85% e qytetarëve që ishin në lista. Disfatën e ka pranuar edhe ministri i parë i Skocisë, Alex Salmond, i cili ishte udhëheqës i fushatës për pavarësinë e saj. Me shumicë Skocia ka vendosur për jo në këtë shkallë për të bërë vend i pavarur. Unë e pranoj vendimin e popullit dhe u bë thirrje të gjithëve në Skoci për ta pranuar vendimin demokratik të popullit skocez, ta Salmond herët në mëngjes në Edinburgh. Ndërsa kryeministri britanik David Cameron bëri thirrje për unitet, tani është koha për ne në Mbretërinë e Bashkuar të bashkohemi dhe të lëvizim përpara, tha Cameron gjatë një fjalimi para zyrës së tij në Downing Street 10 në Londër. Ai theksoi se është i entuziazmuar nga votimi që Skocia të mbetet në Mbretërinë e Bashkuar, por votuesve për pavarësi u tha se ju kemi dëgjuar dhe ka deklaruar se Londra do t'i mbajë premtimet për më shumë autonomi Skocisë.